Për shëndetje mishtë të dashur, mirë se vini në këtë hapsirë aktualiteti, ku ndajmë tashmë së bashku, si qdo dit, lajme të zgjeruara dhe analiza përsa i përket situatës politike në Kosovë dhe në Serbi. E nisim me një analiz nga BBC, ku duket se Aleksandr Vucic ka dominuar politikën sërbe në dekadën e fundit, fillimisht si krye minister dhe më vonë si president. Kështu e ka shkryuar shërbimi publik Britanik BBC në, në një tekst në gjuën angleze, të publikuar në prakt të zgjedhjeve në Serbi duke e theksuar se për mbështetësit a i është një u dhe eqës pragmatik që ka përse undarit e thela në Serbi dhe u dhe hoqi me rritit të qëndrueshme ekonomike. Kritikët ankojnë sa i e ka konsoliduar të gjithë pushtetin në duart e ti dhe ka minuar normat demokratike. Në shkrimin e Ido Vok dhe Jovana Gjorgjevski thuet se në muajn e kaluar mes protestave masive në Beograd dhe kërkesave të ndërkomtarve për të zgjidru konfliktin e gjatë me Kosovën, Vucic bëri thirje për zgjedhje të parakoshme parlamentare dhe lokale, tek se partia progresive e serbe, SNS, të cilën e e drejton për më shumë se 10 vjetë, duket se do të mbetet në pushtetë. Por, opozita e bashkuar synon fitore duke shënjistruar kërë i bashkijakun e kërë i qytetit të Beogradit, ku i tonë po thuaj se një e treta e popullësis. Një fitore t'il mund të kërcenoj në mënyrë të pak autoritetin e vucit. Për Zorana Mihajlovicin, e cila është grindur me të që kërë ishte zëvëndës kërë e ministre, a ishtë një populist në rrug për të bërë diktator. Sot, organizata Freedom House e rendit vendin e udhequr nga vucici si vetëm pjeserisht të lirë. Por, kush do të qesh pas zjedhjeve të 17 djetorit në Serbi, kundështarët e vuqi që thonë sa i ka minuar institucionit demokratike në një mënyrë që të kujton pikërish pushtetin autoritar të viteve 1990. Qeveria ka pothuaj se kontrol të plot mbi të gjitha nivellet e institucioneve publike dhe medjave, thot Florian Bieber, një eksperti nacionalizmit serb në Universitetin e Gracit. Bështetësit e Vucic e kundërshtojnë duke e parë dominimin e ti në politikën serbe si rezultat i një qeverisje të sukseshme. Në shtator një shpërthim dhune në pjesën veriore të Kosovës që banohet nga një shumit serbe, a la 4 personat të vdekur duke rinjallur frikën e pa qëndru e shmëris në rajon. Se është i gatshëm të normalizoj zyrtarisht mardhenjet me Kosovën, kjo bëri që kundështarët politik të akuzonin për trahthi. Vucic thot se dëshiron që Serbia të antarsojt në bashkimin e Europian, por në të një të nkoa imbron mardhenjet misore me Rusin dhe e ka hapur Shërbin daj investimeve kineze. Serbia ka refuzuar të mbështes sankcionet e bashkimit Europian kundër Moskës pa mbarësish se ka statusin e kandidatit për antarësim në bashkimin Europian. Rusia ka mbështetur vazhdimisht Serbin duke votuar kundër njojës ndërkomtare të Kosovës. Zoran Mihaj beson sa i nuk është në thel pro-Rus, por një politikanë thjesht pragmatik. Sa më jo zuluar të jetë Serbia, aqë mi for të zhvuqic dhe aqë më shumë betet në pushtet. Prova e ti me madhe në zgjedet e 17-tori du të vi nga Beograd por mbetet të presim edhe pak ditë. Për të siguruar në bështetje në të Serbve të Kosovës në e ardhshme parlamentare, Partia Progresiste Serbe dhe Lista Serbe kanë angazhuar të gjitha resurset shtetërore, qëndrat shëndetsore, institucionet arsimore dheri të qëndrat për punë sociale, kështu shkruan një media në Serbi. Si pas këti mediumi, Milan Aradojqic për gjegjes për sulbin e 24 shtatorit kunder policisë Kosovës, i cili u shpal në kërkim nga Interpoli, është angazhuar në këtë mision duke takuar për fajsuesit e serve të Kosovës në Rashk, në gjysmën e 2 të nëntorit. Disa burime kanë konfirmuar për radio në Gora Zedeshin se në takimin me krye e negociatorin ser Petr Petkoviç në fundë të nëndorit në Rashk janë nëftuar vetëm zyrtarët e partisë progresiste serbe dhe se përveç takimit me Petkovicin dyshohet se ka pasur një takim të veçant me Milan Rajdojqic. Mediumi po ashtu shkruan se po punësojnë njërës pa konkurs dhe po ushtrojt presion ndaj serbëve për të mbështetur partine e Vucicit në zgjedhjet parlamentare të 17 djetorit. Nga e ashtu quaj razyr për Kosovën një kjeverin serbe nuk i kanë këthyër përgjigje këti mediumi në lidhje me takimin e përfajsuesve serbë me Petkovicin dhe Radojqicin. Zgjedit parlamentare dhe lokale të Serbis janë caktuar në 7-10 vjetor, gjatë të cilave Serbët e Kosovës do të kenë mundësi të votojnë në Rashk, në Tutin, në Bujanovc dhe në Kushmil. Ky është një procesi dytë zjedhori organizuar nga Serbia, në të cilën Serbët nga Kosova duket se nuk do të votojnë në Kosovë. Për këtë Kryeministri Kosovës Albin Kurti ka kërkuar që Serbia të kërkoj një marveshje para prakishtë. Drejtori i zyrës të Kosovës në gjeverin e Serbis Petar Petkovic tha se bisedoj në Bruxelles me të tërguarin e posaqëm të bashkimit e Europian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak për marveshet e arritura me zdy vendeve dheri më tani në veçanti për themelimin e asociacionit të komunave me shumit serbe në Kosovë. A e njëftë në rritin socialik se një ekip ekspertës nga Beogradi moron pjesë në bisedimet për përmimin e asociacionit të komunave me shumit serbe në Kosovë dhe hartimin e drasatutit të ti. Si gjithmonë erdhëm në Bruxelles të përgatitur mirë ka theksuar Petkoviç. Propozimi zyrtarve përëndimor për themelimin e asasacionit të kuname me shumit serbe në Kosovë, ju dorëzua dhe kërminisit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit Serb Aleksandr Vucic, menisë të një nga përfajsusit e shteteve të bashkuara a bashkimit e Europian, Fransës, Gjermanis dhe Italis. Kurti tha të ko se draft status i për themelimin e asasacionit është i pranueshëm sepse është në përputhja me kushtetutën e Kosovës. Dokumenti u përnua dhe nga presidenti Serb Vucic. Autoritetet Serbe thase se publikisht a ishtë në përputhje dhe me kushtetutën e Serbis dhe me marveshet e arritura më parë në kuatët të dialogut me Kosovën. Do të kalohem në një lajmë tjetër të zgjeruar, ku duke të Miroslav Lajçak Duket më i kënaqur këto ditë emisari europian vlerëson se së so fundmi ka progres në normalizimin e marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë. Pas disa lëvizjeve pozitive për sa i përket targave të automjeteve, zgjedhjeve të reja në veri dhe çështjes së energjisë elektrike, formimi i asociacionit vazhdon të konsiderohet urgjent nga ndërkombëtarët, të cilët presin që kryeministri Albin Kurti përmes kësaj rrugë të zbatimit të mbërri deri atje. Asociacioni Komunave me Shumit Serbe konsiderojt që ështëja kryesore për të zbatuar, nërko që dialogu në dërmjet Kosovës dhe Sërbis është intensifikuar. Kërë e negociatorët Besnik Bislimi dhe Petar Petkoviç, shumë shpejt do t'i këthen angazhimit në bisedime. I dërguar i special i Bashkimit Europian për dialog laj që akta se këto dit ka pasur një sërë diskutimesh dhe angazhimesh të holësishme. Duke përmendur diskutimin me antarët e Bundestagu Gjerman të cilët, si pas ti i kanë thënë se i ka njoftuar për hapat e ardhëshëm. Lajçak të premten u takua dhe me ambasadorin e shteteve të bashkuarat të Amerikës në Sërbi, Kristofer Hill, me të cilin tha se planifikuan hapat e radhës në dialog. Lajçak gjithashtu ka bërthire që të mos humbet më ko për zbatimin e obligimeve nga dialogu, për të mos e humbur më rastin si qëtot dhaji për avancim në rrugëtimin drejt bashkimit e Europian, për ndërkomtarët ka një urgjens të gjërave që të cilat duhet të lëvizin shpejt, ndërsa në Kosovë ka shumë pyetje. Na në tjetër vendet përëndimore si Gjerbania, Franca, Italia, por edhe shtetet e bashkuara të Amerikës e mbështetën atë. Tension në dërmjet Kosovës e Serbisë u rritë të ndukshë më njështë e katër shtatorë, kur policie Kosovës u sulmua nga një grupi armatosë sërbësh në fshatin bajnës e zveçanit në verit të vendit, ku mbeti i vrarë e shterja frimbunjaku dhe kësa dhe tre sulmua sërbë u vrarë që pasuan. Përgjëjsim pasulmi të 24 shtatorit e Mori Milan Rajdoqic ishtë në nguretari listës Serbe, partia më e madhe e Serbe në Kosovë, që gëzon pa diskutim bështetjen e Beogradit, ndërko Kosova dhe Serbia janë pjesë e dialogu të ndërmjetësuar nga Bashkimi Europian për normalizim të mardhanive që prej vitit 2011. Palët kanë nëshkruar një mori marveshjes, por jo të gjitha janë zbatuar. Kalëm tani në lajimin e fundit të zgjeruar, Institutit Europian për pa i themeluar nga institucionet e Bashkimit Europian me propozimin e ish ambasadorit finlandez Atisari ka publikuar një dokument të tituluar i vendosja e procesit të normalizimit të mardhënjeve në dërmjet Kosovës dhe Serbis. Në të cilin propozon një mënyrë për te kalimin e ngërqit, të dialogut për normalizim dhe krimin e kushteve për një proces të qëndrueshëm si dhe zbatimin e sukses shumë të marveshjes. Në dokumentin dhuës se pjesat e lëbësore problemi që në vëmendin e lëkundur dërkomtare dhe pa mundësi për të monitoruar nga afrë zhvillimet e njarjeve dhe ndërmajën e disa hapave korigjues. Si dhe propozojt një zgjithet strukturore për të rivendosur mundësi për identifikimi, monitorimin dhe atresimin e ershëm të mos përputhjeve, duke për andalore kështu për shkallëzimin. Si pas institutit, kjo të të kërkoj rritit të ndjeshme të mekanizmave të monitorimit dhe pajtu e shmëris në dërkomtare të përqëndruara në bashkimin në Europian dhe të përforcuara nga i gjithë bloku Atlantik. Dokumenti kujto se djelë dhe Kosovës e Serbis ka vazhduar. Me ndërprej nga viti 2011 dhe se presoni fundi diplomatik kulmë me marveshqin për rrugën dhe normalizimi dhe aneksit të zbatimit të saj. Me qita të vjetë resa angajimi palva shiduk shumë i ullët, se në fësat e me pashme dhe se situatën në terenë shumë më e keqe. Kujtojmë se zbatimi i marveshjes u dalë po thuaj se para fillimit të saj dhe ende nuk ka rifiluar. Êshtë rëndësishme të pranohet se nevojitet një rishikim rëjësori procesit për të penguar dështimin e pashmangshëm të dialogut të normalizimit dhe shmangin e pasojave të siguris që aji do të mund të shkaktonte. Tani është në rezikjo vetëm dialogu, por edhe besu e shmëria e bashkimit e europian dhe përëndimit, thuet në dokument. Për këto arsvi, komuniteti Euro-Atlantika nevoj për një qese shumë të mprenda dialogut, Shkopin dhe karotat aplikohen kur të dyja meritohen, shkuet në non paper. Me deklaratën se dialogu për normalizimin e mardhënjeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë është në kriz, thuhet se mungesa e obligimeve plotësisht të përcaktuara për zbatimin dhe mekanizmave efektiv për respektimin e tyre, kanë kryuar një mjedis të favorëshëm për vonesat nga presidenti Serb, Aleksandr Vucic dhe Kryeministri Albin Kurti. Mi që dashur këto ishin analizat apo lajmet e zjeruara që solëm në këtë hapsira Për aktualiteti, unë ju të akimin e radhës nesër, dhe rater, miru të kofshim.